Shumica e foshnjave në muajt e parë të jetës kanë një sasi të konsiderueshme të gazit në traktin e tyre tretës. Kjo nuk do të thotë se foshnja ka ndonjë problem shëndetësor, por vjen si pasojë e papjekurisë të traktit të tyre tretës dhe nuk ka të bëjë gjithmonë me ata që nana ha apo pi. Por çfarë duhet të bëjmë që të ndihmojmë foshnjën tonë në çlirimin e këtyre gazrave? Masazhi është një nga format më të mira, jo vetëm për relaksim, por edhe për të ndihmuar në largimin e dhimbjeve. Në vijim, po ju paraqesim një video duke ju dhënë edhe instruksionet se si të aplikoni këtë masazh tek bebet tuaja.